Edhe ky djalë ishte për shembull ai që mori detyra të ditë të shkoj të kontrolloj rrugën nga qafa nga Morina drejt Zhurit dhe nga qafa Prushit drejt Gjakovës. Dhe ai zbuloi në për kaldrëm dhe në për asfalt 462 mina që i hoqën në ekipet e divizionit. Çmënimit. Kupton? Dhe pasturon rrugën që të hynin njerëzit mos binin në mina, që do të ishte katastrofe madhe për ato kushte. Pa folur që ata bën një punë të madhe edhe me këto mina, se Serbia ka pas një lloj arme, tip rakete, që kishte larkë edhe 50 km. Dhe ajo lëshonte një tip pre dhe më mbi që quajmë ne, e cila plaste një 200 metra mbi tokë,